Është data 3 janar dhe në doganën e Morinit vazhdon të ketë lëvizje të shumta kryesisht për të festuar për vitin e ri. Janë shqiptarët e Kosovës që zgjedhin të vinë e të festojnë në qytetet të ndryshme të Shqipërisë, shqiptarët e Kosovës që kryesisht janë emigrantë. Vim për të festuar, kaluar pushimet dhe çmallur me adheun, duke shpresuar për një vit të mbar dhe bashkim për të gjithë shqiptarët. Kemi ardhur për ta kaluar vitin e ri këtu, kemi kaluar mirë. Rima që gjithë mërë për para, sukses, bashkuar. Vetëm ti, ti kim nga kjo mjegull që ka ka plu shkupin që të ca dit. Je mërzit, edhe thash ti kim pak, ka të lejo. Një vizit e në Tiranë dhe, dhe në Bramja dhe, që auru gjithat mirat për gjithë poftë. Shqiptar, për gjithësi, ku janë e pësion, se vet jetoj diaspore dhe. Voj gjdo vetë e bojtë njëjtë, të një anarë në gjiro një javore, pa gjithan dhejtë. Uroj që të kanë fatë edhe shëndet edhe suksesën të arme. Po, po, jurojmë gjithë shqiptarë vitin e ri, jurojmë në vit të mbarë, ne jemi gërbetësor, kemi ardhë që një dyohën pushime, mirë kemi kalu, ta shimi të shku pak Shqipëri për një shëtitje. Shpresojmë që do të jetë më mirë, shpresojmë që nuk ku të vimë prej gërbetit nuk presim shumë në për dogana dhe shpresojmë që do të bëndë më mirë. Në 30 e para të vitit në doganën e Morinit kanë hyrë 25.000 shtetas dhe kanë dalë 22.000. Në doganën e Morinit po procedohet me 8 sportele, ndërsa dhe kontrollet kanë qenë të pakta për shkak të fundjavës dhe ditëve zyrtare të pushimit, si në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë.